petëtor kuptohet që qeveria është i statit, e bën shtrënguar, pra gjithmonë problemi është që buxheti ky është sado që të thotë çdo se jemi dhe në kohë fushate, nisi fushate elektorale, kushdo forcë politike të thotë që do rris pensionet në mënyrë masive, nuk tregon të vërtetën dhe nuk është e mundur që buxheti të përballoj rritje të mëdhaja. Rritjet do jenë të tilla që nga ajo që e buxheti sot 300 milion euro, pra që i merë nga taksat 41 milion euro më shumë. Atëherë ja ta shpjegoj një sekondë. Po e shifrën sepse deklaroi ministri i ri financave. Kryeministri tashmë do synoj që të marr diçka edhe nga informaliteti, t'ia shtoj kësaj me qëllim që buxheti mos ketë më 300 milion, po të themi të ketë 350 milion, se më shumë nuk arrin dot marrësh nga informaliteti. Në momentin që do marrin këto para, kuptohet që këto nuk do shkojnë në mënyrë proporcionale, siç e shpjeguam deri tani, për të gjitha kategoritë e pensionistëve, nga ato pensionet e ulta që fillojnë me pensionet e fshatit, e deri te pensionet e larta që janë pensionet e posaçme apo pensionet e deputetëve të tjerë, që janë pensionet tavan, por do përfitojnë kryesisht në mënyrë progresive pensionet e ulta dhe sidomos pensionet e fshatit. Pra, shqetësimi më i madh është zona rurale, pasi aty gjendet dhe pa fushat, pjesa, pa fushat. S'kemi asnjë interes politik. Jo, sa më i ulët është pensioni, brenda nuk kemi pse për mundim se formula dhe reforma është aq më lart me dritja. E rëndësishme është që të përfitojnë qytetarët, nëse pastaj është fushat, është fushat, secili e kupton vetë të. Ka lënë pak, po. Atëherë, jo, e fundit fare. Don që ta kuptojnë qytetarët. E ke pensionin sot minimal 100 mijë lekë vjetra. Më të ultin të mundshëm. 4.1% është 4.100 lekë që të shtohet nga një tetori. E ke pensionin 200 mijë, 4.1% është 8.400 lekë të vjetra që të shtohet, sepse kështu është mënyra se si indeksohesh. E ke pensionin 300 mijë, bëj vetë llogaritë. Por ama, kjo është tim që ndron. Asnjëherë, çfarë shtohet ke pensionit, asnjëherë nuk zbret. Sepse që ndron gjithnjë është konstante, është konstante që edhe pse rritja paksa e ke rritje ulët çdo edhe pse rritje ulët por është konstante. Mirë. E ka të prerë. Dhe nuk do humbasin dhe kompensimet që marrin, se duhet sqaruar për qytetarët, ata marrin dy forma kompensimesh plus atyre çfarë kanë për jashtime taksash në drita ujë kanë tarifa tjera. Pra, këto nuk do humbasin si kompensime dhe do të jenë mbi këtë pensionin pavarësisht se sfutën te pensioni si shumë, por janë të tilla që nuk humbasin. Ajo çfarë do bëja on tashmë thirrje i sensibilizuar nga pjesa se çfarë po ndodh me sigurimet shëndetësore, të cilat janë pjesë e përfitueshmërisë, pensionistët tashmë u kanë ndryshuar regjimi i marrjes së barnave në kuadrin e asaj liberalizimi të tregut. Dhe në fakt në atë rezultantin e përgjithshme mund të shtosh ca lekë aty me pension të ulët, pasi pensionistët gati 20% të fondit të pensioneve i përdorin për ilaçe, jo dua ta them këtë. Dhe ndërkohë u kanë rritur apo u kanë thënë që ato ilaçe që përdorin deri tani me rimbursim nuk i keni të gjitha të përfitueshme dhe kjo duhet parë edhe një herë pasi tregon që me një dorë u jep, me një dorë tjetër u merr diçka. Bashkoj me tirin tonë, pra, shumë është se si bëhet kjo dhe pensionistët e kanë shprehur në masë, siç u shprehën juve, ne na shprehim kuptohet në nivel shumë të ulët, por është një shqetësim që duhet adresuar nga Ministria e Shëndetësisë, e cila kontrollon gjithë operatorët e tregut të varnave. Ndërkohë, nuk janë dakord me shifrën 50 milion euro të rritur nga lufta ndaj informalitetit. Do jetë më pak. Mendoj shumë më tepër. Jo. Ta shpjegoj. U futëm të informalitetit. Tani t'ja u bëj pyetje, që t'na kuptojnë njerëzit. Ka deklaruar zoti Rama pak ditë më parë se do filloj një betejë vërtet ndaj të gjitha atyre pronarëve, sidomos bizneseve, të cilët deklarojnë më pak pagesa për punonjësit e tyre dhe një pjesë e japin në dorë, pra japin në të zezë. Kjo ndikon sepse ata japin më pak kontribute dhe ndikon më njëherë në mosritjen e pensioneve. Zoti Rama ka deklaruar që do ketë edhe dënime me burgim për shkelësit. Përse jo?